Ishim bashk drejt për së drejti me Tiranën, e prej Tiranës shkojmë drejt Shkupit. Drejt Shkupit, komunën e Qairit, për ndryshe e kemi Visar Ganiun në lidhje të drejt për drejt. Këto momente. E kemi Visarin? Presim për pak momente. Dhe të mundona t'i realizoj gjitha, për shkak se i kemi edhe shumë telefonata që duhet, i kam paralajmëru që t'i kam sëd në kuadrë të emisionit Një Kafe me Leabin. E kemi Visarin? E kemi në lidhje tani këto momente. Përshëndetje Shkupi, Visar, përshëndetje edhe për ty. Alo. Përshëndetje Visar. Përshëndetje, përshëndetje. Jemi drejt për së drejti, nëse mund është vish kamerën të ndezësh, për shkak se nuk për shikojmë. Kështu që vish kamerën ndeze, që t'jemi bashk edhe të shihemi kështu me video. Përshëndetje, Labi. Përshëndetje edhe ty, Visar, përshëndetje edhe për gjithë shqiptartë e Shkupit. Ashtë ma te për komunës Qairit. Falënderit shumë, përshëndetje edhe për ju dhe gjithë qytetarët e Republikës së Kosovës. Ja, kështu jemi. Qef, unë thashë që edhe me rionin sa isha, qef kisha që dvi të apini kafe në komunën e juja atje, edhe apo ju të vini në studio, po janë kushtet si janë situata si është. Si është komuna e Qairit, si është komuna përgjithsi e Shkupit? Sëtë. Kuptohet që do thotë me të vërtet nga dje sot një numër është i madh i identifikum me virusin në fjalë, kështu që nga këto parametra statistikor që sot i ka marrë nga shtabi për emergjencë, do thotë para fillimit apo kyçës së juaj në emision, dje kemi pasur të infektuar 430 në gjithë Republikën e Maqedonisë, sot i kemi 555, kështu që është një rritje e madhe, dhe numri të personave që kanë ndruar jetë, që kanë vdekur, dje ka qenë 12, sot ka arritë shifrën 18, që me të vërtet është një gjë alarmuese. Komuna Qairit vepron në kuadër të qytetit Shkupit, do thot bashkë me 9 komuna tjera, do thot gjithse jemi 10. Ne në komunën tonë kemi pas, do thot, 3 persona cilët janë identifikuar me virusin COVID-19, por të 3 personat kanë qenë vetëm me adresë ende dëpanimit në komunën tonë, a jetoj në komunat tjera. Kështu që nga ajo shtabi emergjencës dhe të ndërve nga Ministria e Shëndetësisë, ku mirën zonat zyrtare, nuk kemi asë një dhe të në komunën tonë, edhe pse është një komun dhe të ku ka mbi 70.000 banor, një komun mjaft e dendur, në teritor shumë të vogël, një komun full urbane, por kuptohet që nga momenti i shfaqjes e kësaj pandemie, ne si komunë kemi marë masa aktive, vazhdimisht duke qenë dëftët në teren dhe duke i realizu të gjitha ato rekomandime dhe masa të para nga pushteti qëndror. Është, e kanë respektu, mduket shumë mirë e kanë respektu edhe banorët edhe qytetartë e Maqedonisë, përgjithsi. Po, është e vërtet, dhe të thotë që mund të them gjdo mas që e kemi marur me propozim të qeverisë, jam edhe unë i fascinuar dhe të njëtën kohë edhe i lumëtur, përshkak se mund të them në përpikshmëri, bashkëtarët e mi e kanë respektuar edhe orën policore dhe gjithë rekomandimet që jep qeveria për momentin. Unë e di që edhe Shkupi edhe komuna Qairit mundohet më ju dalë ndim familjeve me asistencë sociale që janë? Po, kuptohet, Labi, ne dhe thotë si ingerencë nuk e kemi aspektin social në komunë,
Mirë po, ajo menaxhohet nga Ministria për Punë dhe Politikë Sociale, por kuptohet se jo vetëm këto raste, por edhe në raste të tjera, çdo herë komuna ka dhënë një kontribut të madh. Dhe më njëherë, pasi që ne kemi formuar edhe shtabin për emergjencë në kuadër të komunës së Çajirit, ku aty bëjnë pjesë të thotë pjesëtar apo personalitetet të veprimtarive të ndryshme, ka edhe shumë të cilët janë nga shoqatat humanitare që janë pjesë të shtabit tonë për emergjencë, kryqi kuq, shoqatat humanitare, do thotë nga zjarfikset, policia, do thotë nga këshilltarët komunal, unë jam kryetari i shtabit për emergjencë. Dhe aty kemi ra dakord që do të gjitha mjetet e të buara ti mbledhin dhe ti orientojnë tek shoqatat humanitare, për shkak se ata kanë një përvojë të madhe, kanë databazë për gjitha familjet cilët janë të rizikuara, dhe ato që do të paraqiten te ne i orientojmë te shoqatat humanitare, kurse ne do të ju ndihmojmë me mjetet shoqatat humanitare dhe të gjithë aty në personave apo donatorë që donojnë në këtë moment, do të thotë për ata personat që janë të rizikuar, ne ju kemi mundësuar, do të thotë që të kenë paku për ushqim e kështu me radhë, mjete higjienike, dezinfektuese e kështu me radhë. Visar, unë pëturoj të keni shëndet së pari ju, familja juj, e gjithat mirat, ju shkof puna mbar, ishala, mund t'ja dalim gjithë saj situate edhe të kohemi vish për të mira. Faleminderit shumë Lavi, ishte kënaqësi, po në fund vetëm kisha dashur që t'ju dëshiroj gjithë atyre qytetarëve, dhe më thanë vëllezërve tanë që janë të infektuar në Republikën e Kosovës, shërim sa më të shpejt, dhe kuptohet që të vazhdojnë në këtë rrugë, mendoj që me të vërtet të gjitha institucionet në Kosovë janë duke i kryer punën ashtu si duhet, dhe komunat dhe të gjithë kryetarëve, kolegëve të mi, të thotë edhe në Kosovë dhe Shqipëri, të thotë të uroj që sa më sukses t'ja dalim kësaj pandemie. Dhar Zotit, që kanë mënyrën matë mirën edhe të përfundon mirë edhe mosket viktima, mosket të rritur numri. Unë Visar për të falenderoj edhe ty për këtë lidhje të drejtë për drejtë, inshallah veç për të mirë ata kohemi në Shkop. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, ishim bashkë me Visarin drejt për së drejti prej Maqedonisë, kurse këto momente unë do të jem në lidhje të drejt për drejt, është pjesa e fundit e emisionit Një Kafe me Labin, pjesën e fundit unë do t'i kem tre njerëz që faktikisht janë mjaftë rëndësishëm në vendin tonë. Këto momente e kemi lidhje të drejt për drejt, zotrin Shaqir Palushi, nga Fondacioni Golden Eagle. Unë qysh në emisionin e dytë prej kësaj studio kom paralajmëru sepse Shaqa ishte i hapun dhe ndajti Fondacionin Golden Eagle për mantir bardhët, por ai nuk është ndalur edhe duke i ndihmu familjet në nevojë. Kështu që e kemi këto momente në lidhje të drejt për drejt. Zotin Shaqir Palushi nga Fondacioni Golden Eagle. Përshëndetje, zotin Shaqir. Përshëndetje, Lavi, për ty edhe për gjithë shikues të emisionit Një Kafe me Lavi. Po uroj edhe po besoj që me kalu edhe mirë këtë të djele bashkë. Unë me ty jam mësu me pas takimet ndryshme, jemi mësu me pikafe në studio. Ja, jemi këto kushte që shjemi. Unë e di që në fakt qysh për e kalën edhe ti vetë po shihet në përmjet të rjetëve sociale që gjithë kohës nuk për mundesh me qëndru, izolum, për mundohesh me ju dalë ndim aty me familjeve të cilat kanë nevoj. Po, mjetët sociale të një më në endbam për dëshmeri dhe nevoj, edhe pa këtë citatë, për më te për këtë citatë në ka detyru që përthuj se të vetëmi në mundësit komunikimit dhe takimit virtual me njerë i tjetrin të kemi të thëtë përmes medjave sociale, shtu që edhe ne të marë parasysh gjendën e për të cilën po kalon vendi, mendoj që unë po edhe si cili qytetari Kosovës që ka një mundësi, e ka obligim moral e kombëtar që t'ju gjendet njerëzve me nevoj ofër.
nuk ka sjellje më të bukur dhe nuk ka ushqim më të mirë se sa kur ti i përkulesh atij që ka nevojë. Prandaj ky është edhe qëllimi që ne në vazhdimsi sa herë është paraqitur ndoshta jo nevoja, por sa herë është na ka ofruar mundësia, ne ju kemi gjen prap njerëzve me nevojë. Unë e tregova që mesazhi më ka ardhur mirë ku mesazhi i parë është publikuar nëpërmjet emisionit Një Kafe me Lavin që u nda fondacioni për mantill bardhët, edhe për komunën e Suarekës, po edhe një buxhet shumë i madh për sidomos për Prishtinë. Po, në fakt nuk është buxhet i madh, është një shumë ndoshta simbolike dhe janë e di që kjo shumë nuk do të bëjë zgjidhje asnjëri prej këtyre stafit. Po për neve ka qenë një thjesht një respekt për punën dhe rrezikshmërinë e lartë që e kanë, domethënë njerëz të cilët sot gjenden në front dhe të gjithë ne syt tonë janë drejtuar drejt tyre dhe pothuajse vetëm ja shpresë për shëndetin dhe mirëqenien tonë sot janë mantil bardhë, prandaj me shumë dashuri dhe me shumë zemër i kemi ndarë këto mjete në mënyrë që thjesht vetëm t'ju falenderojmë për punën dhe angazhimin e tyre. Sa ka ndiku kjo situatë në prodhim në vend, duke marë parasysh sepse Golden Eagle nuk është që ka prodhu vetëm për Kosovën, për Shqipërinë, për Ballkanin, po ka pas edhe hapje të madhe edhe jashtë kufive në për mbar botën. Po, veç fillimisht më lejoni të vazhdoj, domethënë përveç këtij aktiviteti që kam ndërmarë dhe më thonë në mbështetje të mantil bardhëve, ne pastaj kemi fillu një aksion pashtu për mes medjave sociale, ku kemi fillu një aksion të nominimit, në fillimisht kemi ndarë një shumë të mjetëve ne, si fondacion, pastaj kemi nominu disa prej ftyrave publike, politike në fakt dhe publike në Suarek, duke përfshirë politikan, afarist sidomos dhe disa prej artistëve dhe pastaj kjo rjet ushtrirë sidomos në qytetarët në diasporë dhe deri në këto momente që po flas janë të burë pothuajse 44.000 euro dhe pjesën tjetër deri në 50.000 euro prapë ne do ta plusojmë si fondacion dhe me gjitha këto mjete janë blerë dhe do të blihen pako ushqimore dhe higjienike. Tani më në një pjesë të këtyre pako i kemi shpërnda, qoftë në Prishtinë, po Dijevë, Fush Kosovë, Skënderaj, Drenas, Prizren e Suarek, kurse në këto momente jemi duke i shpërndarë pikrisht në fshatin, këtu nuk e kemi largë, në fshatin Korish, i cili ndodhet para dy ditë të fut në karantinë, për shkak se është identifikuar një pacient. Po, derisa po e folshe ti pakës ma herët, derisa e folim bashk, i kishim edhe fotografiat edhe postimet, ku jo mbo pakot gati gjitha, ti nuk e këpate mundësin për me shiku, po e shikon, pastaj se e kemi ilustru, dhe me tonë edhe me fotografiat që i kemi marë për jetëve sociale pikrish prej juve. Po, më palj, i kthehemi pytjes dhe me tonë sa përpunin. Po, pa tjeta. Sigurisht që kjo gjendje kështu ka ndikuen edhe në punën dhe angazhimin e kompani sot, në fakt përveç javës fundit që kemi punu me një kapacitet për i rrëth 50%, dy javët para prake e kemi ndërprerë tërsisht prodhimin, po edhe shikjen, duke në ka duke marë syshme për të mbrojtë shëndetin e të punësurve tonë dhe familjeve të tyre, po pastaj pas kërkesat shumë të që ka nërë qoftë nga blerësit tanë vendorë, por edhe ato të jashtëm, kemi fillu me një kujdes shtuar dhe me kapacitet përgjysmuar. Këtë javë kemi vazhdu të thëtë edhe me furnizime në për markete dhe depot në anën banë Kosovës, por po ashtu kemi vazhduan edhe të eksportojmë në shumë prej vendeve të cilat produkte tona ndodhën në këtë taj. Zotë Shaqer, dhe ashtë zoti që mos ndalit prodhimi juj, e mbi gjitha kur është prodhimi, pastaj është shqitja, e kur është shqitja, është kjo bëmirësi që e bëni për vendin. Sigurisht kjo është detyrë dhe obligim i jonë që të vazhdojmë dhe unë du të thëmë që deri se të egzistojnë njerëz të vullnetit të mirë dhe me zemrat të madhe, ashtu që shkallë anë banë Kosovës, nuk du të ketë njerëz të uritër në Kosovë. Unë po të falenderoj për zemërsisht, faleminderit shumë që ishim bashkë në lidhje të drejtë për drejtë, po të më gëzuar me Golden Eagle. Faleminderit shumë, faleminderit, i thëmë zotit Shaqir Palushi,
E këto momente, me njerë parë, Zotë Shacer, unë lidhë në drejtë për së drejti, ma atë njëre unë, në faktikisht i cili sëtë gjatë gjithë ditës nuk la kryetar i komunës së Kosovës, pa e falenderu edhe pa i thonë falimderit jetimave të Ballkanit, të në fakt edhe Zotit Halil Kasrati për gjithë këtë fondacion që po e bënë dhe gjithë këtë punë të mrekullueshme që po e bënë. Këto momente është knatësi që t'jemi bashkë në një lidhje të drejt për drejt me Halil Kasratin. Halil, përshëndetje, është knatësi që jemi bashkë në studio në emisionit Një Kafe me Labin, tani këto momente me video e jo në studio. Halil, po dëgjohëm? Po dëgjohëm shlabin. Po dëgjoj, nëse ka mundësi vishëm të hapesh kamerën, për shkak se nuk është mundësia që me të shiku me video, po, tani këto momente po shikohem. Halil, nuk ka gjo ma knatësi të madhe ku gjatë ditës sotit, gjdo kryetar të uja i gjdo komunët të Kosovës e përmende emrin tëndë edhe jetimat e Ballkanit për punën e mrekullueshme që e bëni këto ditë, kur faktikisht Kosova ka nevoj osot o kur për fatu familje cilat kanë nevoj. Falemderi shumë, po lab në pëmëndoni me konë aktiv gjdo ditë, mi u gjithë afrëm këtë situatë nëvojtarve, edhe vetë një mënyrë edhe më shpejt me arritë këta është në bashkëpunimi me komunët, me gjitha komunët në Kosovë. Pëmëndoni me bo punën e mrekullueshme, ju personalisht e duke më si harru asë njëherë, ata djemë, atë staft mrekullueshëm që e keni. Për shkak që ata nuk kursejnë. Edhe pse është orari i kofizum, po pëmundoni mrenda ati orari që është me shku edhe me kry punën shumë shpejt. Ne jemi që prej fillimit kësaj situate, këtu në shoqat aktiv, shumica për neve janë mbyllë në shoqat, aksion shëqat pashku në për shtëpit e tyre, edhe jem në krejt Kosovën, pra në krejt komunat e Kosovës, edhe jo veç, Labna kanë ndimu në bi 1600 familje në Macedoni vetëm, përvese komunave të Kosovës, edhe këtë javë dhe t'jem aktive edhe në Maltëzi, edhe në Preshevë e Bujanovës. Kështu që edhe një lajmë i mirë për ato familje të cilat kanë nevoj Preshev me Dveç Bojanos, po edhe në Maltëzi. Bravo Halal ty, Halal stafit, po mbi gjitha Halal atyve njerëzve faktikisht që janë zemër mirë edhe zemër hapur edhe në këto momente, edhe në këto situata. Sepse duke marë parashtysh pedim për të mirë se qësh jemi me ekonominë vend, qësh janë njerëzit edhe jashta Kosovës, sepse diaspora është ajo e cila faktikisht gjithmonë ka qenë për krase e madhe edhe jetimave të Ballkanit. Edhe ata që nuk janë pa punë, janë t'izolum, po prapë se prapë e kanë zemrën edhe e kanë vullnetin e mirë. Për t'i ndalë vetë. Shumë për të është jetimat e Ballkanit është bo një shtëpi e madhe, them një shtëpi e madhe se janë bashkan gjitë në këtë sofer humanitare, në daqë bizneset mërëna për mërëna Kosovës, po në veçan ti edhe mërgata jonë, une kisha me falendru meritur, jenë ata cilët dhurojnë, ndajnë kafshatën prej familjive tyre dhe për mes neve i dhurojnë të nevojtarët. Ne jemi habit edhe gjatë kësaj periude edhe ju keni, besoj keni pa në postime tona, interesimi bizneseve këtu mrena, që për mes neve të jenë afer nevojtarve, pra në kanë silë artikuj shimor jarë zakën e shumë, po edhe diaspora ne për cilin e dim që kemi kontën tonë edhe në Gjermonia dhe në Zvicër, pra është shtu ritmi donacionër njerës edhe pse është një frikë se ekonomia ka mundësi mu dëpsu jenë njerës pa punë, nuk jenë të punu tani, por me donacione janë shumë aktivë edhe kjo në bënë neve më të fort edhe në ebë më shumë motiv që t'jemi gjdo dit në aksionet t'ju qojmë emanetin e ty në deri në vend. Halil, unë
po du me të uru edhe po du me të përgëzu për punën që po e bën, po unë kështu po të them që javën tjetër du me të pas këto. Kismet, inshallah. Na falënderit ty, mos harro jeni pjesë e krejt kësaj mirësie edhe ti. Je konë bashkë me neve në praksione, je konë bashkë me neve në tubime, unë t'jam minjohës. Jena bërgjlitet e shumë labë, falemderit shumë për kontributin. Falemderit shumë, gjithmonë duhet me bo njani për tjetërin, as ma te për ata cilët faktikisht kanë nevoj në vendin tonë. Halel, unë javën tjetër ndoshta mundem me të pasë në studion të emisionit, një kafe me labë. Pa cita kisha dash me do një porosin në fund labë, apeloj gjithë populatën të rrinë shpi, jenë aktivë, njerëzit cilët janë në shërbim gjatë kësaj situate, i falendroj shumë, ndash stafi mjekësore, policore, gazetare, gjithë ata cilët janë aktiv, populatës i apeloj të rrinë shpi, ne do të mundohemi që jemi afër me mundësit dhe kapacitetet tona dhe lutë Zotin gjithë ata që janë prek me këtë virus të kenë shërim sa më shpejt, edhe inshallah të i kalujmë këtë situatë të bashkum edhe të fort, e shumë shpresojmë që të kalujmë këtë situatë dhe të vazhdojmë në normalitet që shemi konë para kësaj situatë. Po uroj edhe po besoj që me te kalu gjithçka, unë po të falenderoj edhe njëherë edhe ty, edhe po uroj shëndet s'pari krejt jetimave të Ballkanit, krejt njerëzve zemër hapun që janë edhe që janë drejt jush. Faleminderit shumë, takohemi javën tjetër, Halel. Takohemi javën tjetër. Zoti ju ruaj. Faleminderit shumë. Kështu që këto momente unë më njerë kisha dash për shkak që jemi momentet e fundit, edhe jemi pjesën e fundit, është e drejt Jonuzaj, për ndryshe është edhe fondacioni e ndritit, është ndeçan, edhe pse unë pata dëshirë që faktikisht që t'jem bashkë edhe me ndritin sot, për shkak që mundohet, sidomos, mi undimu atyve njerëzve cilë faktikisht kanë nevoj e që janë me afsit kufizume. Mundohet më ju dalë në dim, që që e kemi e ndritin këto momente? E kemi, e po. Lidhën i me një herë e drejt për drejt në studio? E ndrit për shëndetje? Po, hajde, po, është me hapë kamerën. Po, jemi bashkë, jemi drejt për së drejtje, jemi tani këto momente. E ndrit për më dëgjona, po? Po, tash për ndeshojnë. Përshëndetje për ty edhe për familjen të ndë. Përshëndetje, Ljabi. Përshëndetje, paskoj që e botë këtë lërshim për mu, përshëndetje shumë. Unë thash që mu mbla për shtypje iniciativa jote edhe fondacioni Endrit Jonuzaj që kujdeset për ato familje fakt se cilat janë me nevoj, po edhe që janë me nevojat veçanta. Kështu që? Kështu, Ljabi, une e kom njësë fondacionin para 3 muje. E kom njësë, me thonë drejten, kom posë vetë problem shëndetësor. E kom njësë për hirë mirë një mund njëzve, dhe më honë për persona me afsit veçanta. Kjo konsilimi janë në tërtun, aty një mirë një mund edhe me terapi i lasë me këto. Mirë po, në momente që erdë virusin Kosovë, e po është ashtyshme që duhet me puni unë një vulletarë në nështop për ndërprej, dhe më dhonë për asaj dite që vetëm ka fillu virusin Kosovë, na nuk kemi njëllë asë njëherë të ndivinë në stodit. Edhe pse unë pak me tërgu drejten kam problem me ecje, jo si kur këta tjerë që i kanë ma më letësisht, unë e kom pak ma fështirë mirë, po asë një më. Një moment nuk kem të ndalë. Zotit aja vullnetin edhe ta qënë forcen edhe kështë që ja delë, kur më ndonë, dhe me thonë për të miren. Unë e di që kishë përnda edhe shumë karoca këto ditë. Po, Ljabë, une me këto karoca kam dimu prej fillimit që kom njësë. Po. Kam dimu edhe para vitit rritë, dhe me thonë, moshtofru një loj karoce spari e vlerë 4.000 euro që e kom të dhëmë në Prizren të një person me nevojët dhe shonta. Pasoj
Labi, Labi Notahir, që në kom edhe shok shumë të mirë, ka rëku për një person frizaj një loj karocë elektrike, në momentet caktume e kom siguru, po të thuaj se me njerë, edhe ati e kom dërgu të njëjtën, do më thonë, ajo, ka pas vlerë dikun 1500 euro. Endret, nuk po i përmendim vlerat, nuk po i përmendim shumat, për shkak që në fakt, do më thonë, s'po i të regojmë shumat sa ka kushtu, po i të regojmë vullnetin sët që faktikisht njerës po të ndimojnë edhe ty, edhe ti po mundohesh mi u dalë ndim gjdo familje. Ne nuk kem të dëgju bashkë, nuk kemi të dëgju bashkë mirë, të u për aftar që jërë. Kështu që unë jëmë pjesën e fundit, jëmë minutat e fundit, unë për të urej që me vazhdu fondacioni jëtë, me uru që faktikisht njerëz më të mbështet, edhe ty që në përmjet te jemi ndimu atyve familjeve që kanë nevoj me cilë faktikisht janë me aftësit kufizume. Po, ja, une vetëmë të shka do më të regu, ne kemi hopë një GoFundMe, kemi edhe konë të numërin, ata që dojmë me nanimu për këto raste, jemi të mundu në stop, me ndimu edhe tjerë të kërkojnë për grojnë e kredë, se nuk më mundëm edhe vetëm me adalë. Pa tjetër, unë të një kafe me Labin dhe të apostoj, dhe me tonë edhe faqën tonde, edhe numrat e kontaktit gjithë shka që ata cilët faktikisht kanë mundësi mujnë mu drejtu edhe të këti. Endret, jemi në pjesën e fundit, punov shneta, ishala krejt mirat e Zotit e tako e ndëgjohemi, jemi në kontakt vazhdu shumë. Falderit shumë, unë veshë diska dorëta me të thonë për fund, edhe të një andë e qënë, nuk kemi rast e endë me koronavirus, po e di, po të të kemi kërëtojnë shumë njërë. Shumë, mu më vjenë mirë që nuk ka raste, edhe është do t'i mësë me pas, edhe t'i kalojmë kritë situatën. Falemderit shumë, pa i të e zdo t'mirë. Juroj shëndet, zdo t'juroj, falemderit shumë. Shumë falemderit, une nuk e di që shena me kohën, dë gjamë ne, pe krymë na komplet, e di që më ka met edhe video e Sofijës, më ka met e Rëmali Mamaci, më ka met edhe shumë tjerë, po unë pi falenderoj shikuesit për këtë javë, jemi javën tjetër bashkë, falimderit krejt atyve cilët janë bështesit e mi, po mbi gjitha ekipit mrekullueshëm të koha vizionit. Shikues, falimderit, pa fund, ju lutna, që ndronin shpe, mbrojmë vetë vetën, pastaj të tjere.